Lidhur me këto zhvillime, do të marim një prononcim nga diplomati Blerim Canaj, sa i përket zhvillimeve qoftë dhe rreth asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe letrës zëvendës kryeministres, por edhe zhvillimeve në samitin e kotorit të vendeve të bashkimit Europian dhe Ballkanit Perëndimor. Zonjë Canaj, faleminderit shumë për kohën e nderuar. Faleminderit për ftesën. Zonjë Canaj, po e filloj me atë që ishte thuajse temë kryesore diskutimi ditën sotme, pra një letër zotimi dërguar nga zëvendës kryeministre Gërvalla se Kosova do të bëj vetë një draft statut të asociacionit të cilin më pas do të dërgonte në kushtetuese. Po çfarë të them, vetë veprimi, disi është një farë veprimi, ashtu të them si në amulli, kur zgjohemi një ditë dhe them, ajtë bëjmë diçka, pse po e them këtë? Për shkak se një draft i asociacionit nga pala kosovare është pritur kogja gjatë nga bashkësia ndërkombëtare, ndoshta për 3-4 vite me radhë, dhe tani të thua është një ditë për para, se të mbahet ajo farmbledhja e famshme që pritet të vendoset për fatin tonë, atëherë mund të mirret edhe osi shaka, osi tendencë për mashtrim. Si duket, zonja Gërvalla e ka një problem që nuk mund të dalloj atë shumë çështjet e politike së jashtme dhe punën e saj me elektoratin brenda, për shkak se me atë pjesë me të cilën komunikon zonja Gërvalla dhe paguhet për të komunikuar, duket që nuk ka ndonjë ndjesi apo ndjenjë se si duhet të komunikohet me ta, pse po e them këtë, është pikërisht fakti, po e përsëris që nuk mund të flitet tani për një draft asociacion, apo një zotim, si ku që tha, jo se ne do të bëjmë draft asociacionin, deri sa përfaqësuesi i shteteve i Gjermanisë thotë që neve na duhet një hap konkret. Pra, më shumë më duket një farë përpjekje për, ashtu të them, shpërblarje para publikut që ne po tentojmë të bëjmë diçka dhe për të mbuluar dështimin e saj në politikën e jashtme, por jo vetëm të sajnë, po të them të drejtëm të tërë qeverisë, por shkak se gjithmonë e kemi përsëritur që hap faza e parë dhe e dytë ka qenë një përpjekje përbashkët e të gjitha partive, ndërsa tani është punë ekskluzivisht e qeverisë në diçka që faktikisht po dështon. Zonjë, me qenë se kemi pak kohën e kufizuar, duhet ju pyes pak edhe për çështjen e samitit Bashkimi Evropian Ballkani Perëndimor. Çka mendoni se prodhoi ky takim kur dihet se në një farë mënyrë kemi disa jo raportet më të mira, sidomos ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor, përfshirë këtu Serbinë, Kosovën, më pas pra edhe vende të tjera të rajonit, si e pat rrjedhën e këtij samiti dhe pak a shumë konkluzione që u arritën? Po të them drejtën krejt ajo çka është pa, edhe çka është pritur, nga ajo është thjesht që të shkojmë dhe të prezentojmë ne atë, mirë po duke qenë ajo që e përmende ti fakt, do të ftohja e raporteve, pastaj masat në kundrejt qeverisë, pastaj pritjet për asociacionin të cilat reflektojnë edhe aty, të ju them të drejtën, natyrisht që nuk është pritet kush e di se çka edhe kush e di se sa. Madje edhe nëse thuhet diçka pozitive, natyrisht që prapa kulisave mund të ketë prap kurzimin e famshëm të themelimit të asociacionit. Pse po pritet ajo? Pikërisht për shkak edhe të një situate e cila është kogja e tensionuar jo vetëm në Kosovë, por edhe në Ballkan më gjerë. Dhe natyrisht situatat e tensionuara në çdo region tani mund të kenë një far impakti edhe në regionet e tjera. Presim ta shohim për më tutje, por nuk po më duket që është diçka nga e cila ne si Kosovë, për deri sa qëndrojmë në këtë status quo në të cilën jemi, që ne mund të me të vërtet të presim kushe disë qka. Për drejtu në Infomagazin dhe vlerësimin tuaj që bëhet për publikun sa i përket këtyre dy zhvillimeve. Faleminderit shumë, i nderuar.
Derisa në vazhdim të ndërruar shikues, do të kthehemi në zhvillimet e kuvendit të Kosovës, ku në fakt bllokimi i tre marrëveshjeve ndërkombëtare duket se është tek kaluar, pasi kuvendi